Po e përdor këtë hapësirë me shumë kënaqësi për një falënderim shumë të madh për gjithë banorët votuesit të mdhenjet vegjël të qarkut më të bukur, qarkut të Gjirokastrës, që e mbështeti shumë qartas Partinë Socialiste dhe besoi te kandidatët e vet, duke pasur nga 10 bashkit me rezultatin më të lartë, 4 në rang kombëtar, 4 ishin nga qarku i Gjirokastrës. Faleminderit Gjirokastra, Libova, Dropulli, Tepelena, Përmeti, Kolcyra, edhe me Maliaj, ku këshilli bashkiak mori shumicën e votave të Partisë Socialiste. Ju lutem 5 minuta. Shumë faleminderit të nderuar kolegë opozitar, shumë faleminderit kolegë të mitë Partisë Socialiste. Ne basi mbarojmë duart rokitjet, kemi nevojë të vazhdojmë se shumë punë të tjera na presin. Puna vazhdon, kantieri vazhdon.